Do me më nxjerrë mu interesaxhie, mbështetja e gjitha që kam ba unë këtu, as kam nevojë fare ta përmend, sa e ka pa publiku. Zero nuk më intereson, ti përmeni. Ti përmeni gjitha. Nuk më pyete dje, a do me hangër. Problemi jot është që ti nënvlerëson, ti nënvlerëson Juelën. Të thash sot mëngjes, mëngjes, nuk the mëngjes. Problemi jot më i madh është që ti nënvlerëson Juelën, në rregull. Kaq, po luj gishtat sa të dush. Ti vazhdo tani vlerëso veten tënde, mos u merr më me Juelën. Në debatet e mia s'ke shans më të futesh, futu te debatet e tua në qofsh i zoti mi i majtë. Kur zihesh me të? Po, me debatet e mia merrem vetë, s'ke nevojë më, ka mbaru më mendja jote me debatet e mia. S'ka nevojë me i dalu zot. Debatet e mia dhe debatet e tua siç i kam bo unë, unë tani kam po debatet e mia. Ky të myti ty sot mjes, të myti. Debatet e mia, mu s'ka shans me myt, asnjë my, asnjë s'më myt mu. Po ty, po ty si të përmeni, familjen e mbiemrin, a? E pranoj. E atëherë, E pranoj. Po ky del keq jo unë. Ti ke provokime të cekta. A jul veten Edhe me mu ul veten, po. Ke provokime të cekta, që të dy. Se unë si tipa si puna këtij, Ua, ja moj të futin xhele moj, kur do ai të fut xhele ty moj. Tani nise debatin Ai kur do të të fut xhele moj. Po kush po të flet ty moj? Po ja që cekët ta provokon ai merresh me mu. Ai që cekët je. Unë i flas atij ti merresh me mu. O njeri i dashur, erdhi ai ju fut te debati. Oj shoqe, unë s'po merrem me ty fare moj, ça flet mu? Ça flet mu moj? A ti Lena moj, a ju jeni me u zhyt të dy moj, ju jeni të dy me u hudh pishinë moj, u po, fudi në, fudi në, fudi në, gjë të bukur, ua, xheloz unë për juve, xheloz unë për ju të tre, xheloz unë për ju të tre që s'doni njëri tjetrin. Ju të tre s'doni njëri tjetrin moj. Xheloz unë për tre muskultjerë që s'dojnë njëri tjetrin. Hajde menje hajde je bo për gjynaf e shkreta ti. Jo, jo, ti je bo për gjynaf, ti je bo për gjynaf më duket. Je bo për gjynaf moj. Se ti për i gjo një kështu për Brikenën, kaq. Ua, Sanremo. Rogerta. Mos u merr me institucione të mëdha. Ti me institucione të mëdha. Rogerta. Ti me institucione të mëdha. Rogerta po zihet me Rogerta. Të zësh emrin e Sanremos. Rogerta, ua, me institucione të mëdha mos u merr. Viktimizimi. Po mos u merr ti, jo unë. Nuk merrem unë me palestrën tënde. Mos u merr ti, jo. Po pse Sanremo joti? Jo, jo, po Sanremo është pjesë e karrierës së një artisti. Ku, a ke shku? Në rregull, do të shkoj. Inshallah shkon. Inshallah shkon bëj gjaka për thanë. Do të shkoj edhe më lart. Ta thash dhe herë, fama të nxjerr në pah talentin. Nuk ta shton. Për njerëzit si puna jote. Moj nuk ta shton fama talentin, moj. Do të bëre viktimën, moj. Moj do të bëre viktimën, moj. Dhe më mirë në jetën time. Inshallah po e pa dhe kismet shkosh, moj, po nuk ta shton fama talentin, moj vajzë e dashur, thjesht ta nxjerr në pah. S'ka fama, është puna. Thjesht ta nxjerr në pah. Puna nuk bëhet duke dalë rryli i fytit. Ti je një mendjelehtë që mendon që me muskujt e tua dhe me talentin ti arrin, jo, arrin me talent 10% dhe me punë 90%. Kam 14 vite që ushtroj profesionin tim. S'më intereso edhe unë 10 vite, çfarë do të thotë? Edhe unë, do unë 4 vite tani. Trego mu pasqyrën. Jo, jo, mos u merr me mu. Mos u merr me mu, vajzë e dashur. Unë nuk të preka fare as te palestra, as te puna. Fare. Atëherë çfarë nevoje, kush? Po ti më pasqyrën. Anën sipërfaqësore të stërvitjes. Ti bën dhe pilates, moj, s'vjen çik turp, moj. Bën dhe pilates ti, ti bën dhe sport. Ti bën dhe sport. Është e vërtetë. E shkreta ti, inshallah po na nxjerrin një klip. Inshallah po na nxjerrin një klip.